Policia rajonale në Prizren bënte ditur se një person mashkull shqiptar kishte raportuar në policisë në kërcënimin e armës, personat panjohur kishin grabitur para dhe gjësende të tjera. Në raportin e sotëm, policisë Kosovës theksohet se mbrëm rrethorës 22 të mbrëmis në fshatin Lazic, Smalisheves, viktima mashkull ka raportuar se tre personat panjohur në kanosin e armës revolës i kanë grabitur para të gatshme, pako cigarësh të llojeve të ndryshme dhe janë larguar në drejtim të panjohur. Njësitet policore kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe janë duke hetuar rastin, thuhet në raportin e policisë rajonale të Prizrenit. Ndërsa lajmi tjetër nga policia njofton se në komunën e Rauvecit nga data 5 shtator 2016 deri në 21 nëntor të këtij viti, vazhdimisht janë paraqitur disa raste të vjedhjeve të rënda dhe dëmtimit të instalimeve publike të kryer nga personat panjohur në 28 shtylla elektrike të metal, ta konkretisht profilet e metalit të llojeve të ndryshme rreth 9500 kg. Nga këto shtylla elektrike janë vjedhur plako metalike të formave të madhësive të ndryshme rreth 220 copë, bulona lidhëse, dado, në shtresa rreth 800 copë nga linja interkontinektive, linje që përfshin komunën e Rauvecit përkatësisht përmes fshatrave Zatreç, Kaznik, Pasasel, Polluzh dhe Sorosh, me çrast janë shkaktuar dëmet konsideruara materiale, thot policia e Kosovës. Ndërka stacioni policor në Rauvec pas hetimeve dhe veprimeve hetimore ka rritur që të identifikoj të dyshurin e mundshëm, ku në bashkëpunim me prokurinë e shtetit kanë kryer bastisje në shtëpinet dhe në automjetin e të dyshurit, ku kanë gjetur disa mjete të dyshura për kryerjen e veprës penale. Pastaj kanë vazhduar me bastisje në depo dhe në hekurishte të Rauvec, ku ka gjetur dhe ka konfiskuar materialin e vjedhur. Me këtë rast është arrestuar i dyshuri i mashkull me inicialet SV, i lindur në vitin 68. Policia e Kosovës apelon tek qytetarët e kësaj zone që të bashkëpunojnë me policinë dhe kompaninë KOST në mënyrë që të parandalohen dëmtimet respektivisht vjedhjet e këtyre instalimeve publike, duke pasur parasysh se përveç rëndësisë së madhe ekonomike, këto dëmtime paraqesin rrezik permanent për jetën dhe pronën e vetë qytetarëve.